Atëherë mirëmbrëma, faleminderit gjithë që keni ardhur. O knaqësi që sot po them mas një kohë pak më gjatë e organizojmë aktivitetin e radhës Startup Grind Prishtina. Është I pari për këtë vit dhe vjen mirë që po vazhdojmë për shkak se thon drejtën ka qenë një prej aktiviteteve tona më të preferuara që da kanë zgjidhë interesim. Edhe vrem jo vetëm në audiencë, por po ashtu edhe vizitueshmëri në pasi këto e pam që incizohen. Për juve që nuk e dini se çka është Startup Grind, kjo aktivitet ka nismën në Kaliforni, është një aktivitet I cili ka për synim që të lidhë ndërmarrësit e rinj, prezantoj ata të suksesshmit dhe përvoja të ndërmarrësve të suksesshëm të shërbejnë gjeneratave të reja, sidomos aty në ndërmarrësve që synojnë të futen biznes. Me shumë kënaqësi ne si ICK kemi pranuar që këtë aktivitet ta kemi edhe në Kosovë dhe po shpresoj që do të jetë një diçka që do të jetë shumë tradicionale dhe më aktive këtu. Në takimet tona të mëhershme jemi munduar me pas një kompozicion ndryshëm të mysafirëve. Jemi mundu me përfshi njerëz nga diaspora, ndërmarrës ndoshta po them gjeneratës pak më të vjetër, kemi marrë njerëz të biznesit, apo dëgjohet? Persona të cilët sigurisht kontribuojnë fusha ndryshme të përmirësimit të biznesit, të komunikimit, të fushave ndryshme. Kurse sot me një knaqësi të veçantë kemi një mysafir I cili është po them gjenerata e re e biznesit në Kosovë e mas luftës. Edhe jo ajo gjenerata e pas luftës e cila në mënyrë apo tjetër njihet si një klasë jo shumë e mirë e biznesit, po është një model I gjeneratave të reja dhe asaj se çka mund ndërtoj një person me një ekip të mrekullueshme dhe partner të mrekullueshëm. Prandaj me shumë knaqësi para jush sot prezantoj Leutrim Blakaj. Po them për me vazhdu me tregu se çka është e vazhdoj për një herë një aplauz për Leutrim dhe faleminderit për këtë. Na kemi për shkak se është incizimi edhe sigurisht shfaqet edhe në gjuhën angleze, unë po lexoj biografinë në anglisht që bilem ata të jashtit me ditë për çka një kështu një short bio. Atëherë, Leo founded Highlight Ventures and oversees all the company's activities. The firm is an active investor in Europe focused on early stage companies. Investments include brands like Entermedia, Zetta, Bzzz, Vello, Digital Rebellion, Punetori, and most recently Yellow Bell Labs, which brings startups and communities together at its campuses and focuses on building new technology startups from scratch. While in high school, Leo co-founded and led the well-known Entermedia Group, an award-winning marketing agency and video production house with offices in New York, Berlin, and Pristina, and founded the web hosting pioneer Hapsira Networks. He's a founding member of Kosovo Business Angels Network and the German-Kosovo Chamber of Commerce. Leo has an interest in next-generation economics and artificial intelligence. He mastered at IEDC and has completed his studies at Rochester Institute of Technology. Sigurisht kjo e përmbledh pak një biografi të Leos, unë për vetë faktin që Leutrimin e njoh edhe personalisht, edhe shpesh kemi mundësi me bashkë bisedu, me shumë knaqësi kemi ftuar sot për me ndarë tregimin e tij, por shpresoj që diçka prej këtij tregimi më nxjerr me pyetje, mirë po pjesën tjetër sigurisht edhe ju me pyetjet e juja në pjesën e dytë, po them, të misionit. Atë Leo, edhe një herë faleminderit. Zakonisht pyetja e parë shkon me atë me ndoshta me një përmbledhje të asaj se si filloi ky rrugëtim, sidomos kur ketë parasysh se shumë prej të rive në atë moshë ose në atë kohë sigurisht janë njohsh, po them kushtimisht prej rrugave të mira, e kanë ditë gjuhën e huaj, sigurisht edhe ti ke qenë një prej atyre dhe çka ku ka qenë ajo kthesa, pse ti ke vendosur me hapni biznes, po jo ndoshta me shkuën në punë sigurt, por po nuk po them në atë kohë ndoshta për unikun apo për diçka tjetër. Po. Faleminderit. Faleminderit, Rani. Realisht nëse ti ke punën, unë s'kam pasur fare punë kur në karrierë të më deri tash. Ndoshta për çse kam pasur një till o duk nga nis vet për fillim. Ndoshta puna e parë që kemi bë, do shkon me shit CD-a. Më thonë, më pas një rekorder CD-a.
kemi blet CD atë shprasta, kemi incizu muzik edhe kemi shit CD. At some point, nështëta një avt i bëjshim ka 50 CD, 100 CD, edhe i fitojshim do pare. Kjo është nështëta para 15 vjetëve, dikon, në njerë mas luftës, po diri sa tjertë kanë për këthyju se kanë bodi shka të gjajshme, na jemi marrë me CD. Mas kësaj, më do ne kemi pas një farë entuziasmi për muzik, kompozoj shakon shpesh sa për qefi, edhe pa ta bu një par albumi House Techno në atë kohë, vesh për qefi se kanë dëgjuar këtë kushit. Osh dika. Po se kom dëgjuar që 3-14 vjetë. Edhe pasioni për muzik, ndërlidh pak edhe me video, edhe kemi këshyre MTV shumë, më do në krej këto making of të spoteve të atërshme, krej të projektet, making of award-at MTV-s, më thonë në stop i mi kohë në gjari edhe një farë mënyre në kanë tërhek, në kanë pëqyën kohë interesant. Para se më kyshtë në Entermedia, me një shok në Amerikë, e kemi njësë një kompani që u konë Hapsira dhe ka bo web hosting services, radio streaming, domain registrations, edhe krejtë kjo është në shkollë të mesme, në vitë parë, 2-3, që është. Vitën e parë kemi mërimi i bo offer një klienta, prej që kemi lancu. A kemi ditë që jemi të bo, me thonë, po, e kemi një biznesë dhe po funksionojmë, jo, s'kemi pas ide, po thjesht tregu ka kërku prej neve, mi ushit domena, se s'kam pas as kredit kartel, as kur zho, edhe na i kemi ofru qatë. Njërë organike është rritë, mas një vit e gjysë është mbyllë, për shkak se s'kemi ditë me në agju, o s'kemi pas lidi që jemi të bo realisht. Ka thirë klienti mas një viti, ka thonë po du me vazhdu, na s'kemi pas informata, dhe që asë kush është është. Edhe imi obligu me hek kompani, një pamyre e kemi shqit për shumë pak, dhe sa për nësë me thonë, edhe i kemi liru obligimet prej vetë. Para se me njësë këto, një pamyre rrugëtimi ose starti u konë në një qendër sigurice këja. Ajo konë qendra dinore në Dorona Mjezë Kortash, Palatë Rinisë, edhe që aty mi konë një grup të rive, bashkë me shokë plasës edhe me shokë ndryshëm, kemi lujtë Counter-Strike, edhe kemi folë për design, për website-a, për hosting, për shtë gjana. Edhe që aty ka njësë ajo fili me u adaptu, me qëtë industri, me thonë. Edhe prej atjeri djeri tash halojmi të njëtën industri. Po kanë ndru rukëtimi edhe hapat në për cilët kemi kalu. E moj men, kur për shambull me atë liderin e grupit që ka qenë qëtërimi, e kemi përkëthy bashkë marimon nga Messengeri. Në përdo nuk unë një aplikacion, Messengeri, Hotmailit, është bon shqip, marimon nga Messenger, edhe ka pas për dërruz shumë. Mos nga boj, për nështë ta një 100.000 në atë ko, për foli për parat 2-3 vjetëve. Që nëse konvertojmë tash në biznes, ka shumë aplikacionet komunikimit, dhe s'pun mi përshamu Messengeri, Facebookit janë halo valide, qaj biznes është i njëti. Vesh ka ndru formën edhe ka ndru operator. Dhe më dhona e mikun me kohë në biznisin e duhun, po a kemi mri me majtë atë biznis edhe me zhvillu sa duhet që me egzistu edhe sot? Jo. Njëm të folë për disa produkte cilat kanë fillu, po njëtën kohë dhe kanë dështu, nuk kanë funksion. Për me vazhdu me Entermedia, më thonë kjo me muzike dhe me video, nga ka të rejk pak edhe thjesht një natë e kemi pa në video fest, atëherë ka qenë shumë event i shiqumë, me thonë, ose ma i shiqumë i në vetë, edhe thjesht nga kanë të rejk, e kemi pa për i shpisë, nga kanë pëlqy të i marë awardat si në Scar Audition, edhe patë më thonë, shpe u ktheva, thash mami, thash vitin arshë, mund një matë. Edhe ashtë se kemi pasë në portfolio, s'kemi punu në njëherë s'bote, mas 3-4 mujve fillu me hej frajerën e ki gej, i lutëm me në allunë me bo spotin për ta, plus i dhamë pare, plus investumë, e në minus dhirin pët, edhe realizumë një famyre, s'dishim asë që atë ndodhë, kamermani, montazheri, a e kë, u kompletu diqysh, aplikaj për videofest vitin tjetër, edhe ke spotin ma revolucionar, automatikisht vitin e parë. Tash, a e këmë ditë që ka me ndodhë? Jo. A e këmë ditë që po du me po diçka që me ndodhë që ashtu? Po. Do me thonë e këmë para pri një vjetë ma herë. Po kjo para pregaditja për me umarë me të ka qenë nështë anjo 3-4 vjetë parasoj me këtë influencën prej medjave të huja. Tani ka fillu një 3-4 vjetë që aja puna me klipe, halova shdënë kompanija sot me po klipe, nështë
prej ma të mirave, ka vizibilitet prej regionit paktën, kur përmenë në sfotet e mira në Balkan, e ka një tag aty Entermedia, së fundi e patëm një artikull në Kroaci, tjetëri në Maqedoni, krej të referu spoteve që i kryon. Te na e qysh në Kroaci ose Maqedoni nuk ka kualitet me aftushëm së në Kosovë. E na e dim që para se me fillu, na kanë qenë të famshëm për shembull Aleksandri ose këto kompanitë e Maqedonisë, që kemi pas një farë lufte kundër këtyne që e kanë marrë thjesht parën e Kosovës. Po kthena pak lë suksesit, domethënë Entermedias gjithsesi, si rrugtim, domethënë nëse mujmë deri tash me fol pi shenja dy dëshpime ose tentativa, sipas dëshpime ndonjë ndoshta për me bë diçka mësime dhe domethënë rezultat produkt Entermedia. Në këtë rast çka e ka bë Entermedian ajo që është në ato fillime, për shkak se gjithë ato qëllimi edhe i startup grind është në ato fillime pak ato peripetit, për kuptoj sfida me gjithë nështë partnert, ekipën, financat, edhe mjetet e dura nështë për me realizu një kompani, jenë të njëta nështë edhe sëtë si ato para një kohë. Po përcaktimi për ekipën, partnert, krejtë këto besoj që janë një rrugëtim dhe të regim në veti që masin e përmledhin suksesin e Entermedis për cilën veç e di. Po. Thjesht kur kemi fillu, u konë një tastatur në shkollë të mesme, Entermedia, Enter, që me Alionami edhe Entermedia. Në vërë nëmë këpër kemi ditas që jemi të fillu. Thjesht cilë jo tasti ma interesant në tastatur, Enteri, hajde qka njerë ka qenë Enter Design, o marve që me shërbim e dizajnit, mande jo bo Entermedia, ishe me include edhe ma shumë. A kemi ditë që jemi të bojë? Jo, absolutisht heq. Në thjesht kemi thonë, po, spote nga pëlqenë, hajde të bojmë një. Po funksionon, vu. Pasioni për to, edhe ekipa. Unë këm pas fatë mirë që e këm pas në klasë, një shok që atër ka qenë i super talentum, Graniti, edhe kemi njës bashkë. Do më thonë, jemi komplementu, edhe ka ndodhë raste këm fillimet e kompanisë, nga kemi najtë 3 ditë o 3 netë pa gjumë zyre. Një zyre që s'ka pas Asbania. Nga qenë 14 metra 4 orë dhe shkojshim të sami ati në qendër trektore, mi ashtë fillzu banje najherë, ose najherë në rami, kështu me shishe, s'ka pas problem. Dhe me thonë, e kemi dy vetë zyrën, Andi nga kanë dimu, përsham një shok gjithmonë, me gjithë shka, me dekoru, me ndresh një tavelin, me bledo, karika, me një punë benzinës, ati e ka 30 euro. Dhe me thonë, jemi kompletu diqysh, edhe... Dhe si profilet ndryshme, apo? Po, profilet ndryshme, po edhe një trust mes ekipës, për shkak se një kom pak të paprishë, nështë ajo qaq biznismena sa duhet, për me menu diçka tjetër, për pos me e bo një historie të sukses. Edhe mi kom të fokusun vend që ato. Në maj men, 3 deta dhe 3 net kemi punu për kampanjën e skena apit, kampanjën cilën na realisht kemi hu pare, po kemi punu veç për me bindë mas pari vetën, që mui me e bo, edhe ma ndej klientin, edhe ma ndej organikisht me u përcjell network prej njonit e tjetrit edhe me thonë, po, ta që kemi bo 2-3 klienta. Po, dhe më thonë, qajo është ekipa edhe me ndje paka shumë që ka e të bo, edhe me pëlqyjë sa që me najtë 2-3 dit pa gjumë heqë. Ky koha për kushtimit, koha ekipës edhe pjesa sigurisht e angazhimit, po edhe e profileve ndryshme që e komplementojnë njën e tjetër në ekipë, sigurisht shumë të rëndësishme. Një pjesë që nështë a vrej edhe une, po edhe gjithë na që diskutojmë shpesh me start-upa, është problemi kur po e hasim, nështë a pajtos ose jo, është menaxhimi rritjes. Dhe më thonë, vjen një kohë kër Entermedia, dhe më thonë, fillon me u rritë. Edhe për shumë biznese, kjo mundet me qenë problem. Edhe shkakton panik, shkakton... Që shumë menaxhu rritja e Entermedias, dhe më thonë... Tash, Entermedia për shembull e ka një model të biznisit që nëse më pyet tash, për mua nuk është më i miri. Do të thonë ka shumë modele të biznisit tjera, të cilat i ndjeki tash. Është thjesht një kompani që ka nisi e vogël edhe kompani shërbyse, në shqitore, na bojmë shërbime, rroba qeps. Edhe kush e bën rroba qepsin, e bën pronari fillimisht, edhe mande eventualisht rritet ekipa, e bojnë tjerë, edhe ti mirësh vetëm menaxhim biznisit. Është rritje e vështirë për Entermedian, për shkak se ka shumë pak talent, që të punësh me i zgjedh, ka shumë pak klientel, ose edhe ajo klientel lokale që është nuk është shumë e pasur për me pagu qatë sa me na suportu neve dhe me ushty me qapë dijene me prodhime të huja.
është shumë vështirë se gjithmonë një rritje e sipër. Do të thonë nuk e ke një produkt caktuar, cilin e merr një iPhone dhe e shet për krejt botën. Thjesht duhesh me ushtri horizontalisht me gjeografikisht në mënyrë edhe me marr klientelën të rrugë ndryshme. Në ato veç e kemi bëu me hapjen e zyrës në Berlin, po prap menaxhimi është pak më I vështirë se sot disa bizneseve, për shembull software ose produkt aplikacion të zonë. E tash Entermedia sigurisht një nisë, po e përmenda pak në biografi, po. Domethënë portfolio e bizneseve dhe Leo I Entermedias tash ka dalë domethënë në fushë tjetër. Po. Nështa njëjtë një përmledhje të asaj se që shka ndodhë transformimi, pëse po ndrodhë transformimi për cëllën unë më shumë knaci dje po ata bashkëpisedim për pregaditjet sot, edhe ndështë ta marë se I dalim pak edhe në ato se që ka po ndodhë legalisht. Pa. Realisht, ka 3-4 vite nështë atë që jëmë shumë pasiv në Entermedia, edhe pse zyret I kemi një të një vend, jëmë partner kryesor dhe jëmë me shoqni aty non-stop. Po, si kompani, dhe me thonë, për mendimin tem, ka hapsin me u zhvillu shumë, po gjithmonë gjy me pas talent për rreth që ekzekutojnë punë. Unë e kumë patë arsyshme me përfundu ciklin tem aty, mas dikun 7-8 viteve aktivisht që jam marë, edhe me kalu me nivel tjetër ku tjesht të tërhekna, edhe vazhdojnë njerës tjerë me omanë me të, edhe unë e kom ku pak ma shumë për me omanë me biznise tjera, cilat mund me kun ma interesante edhe ma të kohës të imi. Unë kom tentu me I kombinu krejt një uri të sekret eksperiencat që I kom që 15 vjetë, edhe tjesht me I konkretizu në diçka që kam e qenë pjesë e jemi ato një jetën. Edhe ajo është konkretizu me Highlight Ventures, e cilë janë një kompani që e ka një logo vishmi një ngjyrë, s'ka as shaj, as kur gjo, është një ngjyrë e verdhë, edhe thjesht ka qef me u marrë veç me highlights gjanave që mirën, që egzistojnë për botë. Dhe më tonë veç me senet kryesore. Edhe tash me to kemi njës disa kompani, edhe po presim me njës edhe shumë kompani tjera. Po kjo aktivisht nuk mirët me asë një biznes, thjesht starts up businesses, ose investan në kompani cilat veç egzistojnë. Sidomos në këto që janë ma early stage, ku na edhe qatë eksperiencën të tojnë mujnë me a transmitu aty në ndërmarsve që nisin me ato biznise. Shamo si profil për dikon që është sot këto interesu me ditë se që shmundet, për shamo, që shmundet e ju me ndymu, dhe më thonë? Po. Ta shkrahës kësa e kemi edhe kompani tjetër teknologjisë ku bojmë zhvillim të aplikacionet për web dhe për mobile. Edhe thjesht fokus jo në këto 2-3 vjetë ardhshme është veç në këto, më thonë web and mobile startups. Qëfar do kompanije që ka implementim ose që transmitohet në fund përmes një aplikacioni ose software-i në web, atëherë ne jemi të interesum. Më thonë mujë me ndihmu si financiarisht, ashtu edhe me zhvillim teknik të produkteve. Për posë kësaj, na si ekip jemi në një objekt, me thonë, në shumë kompani tjera prestigjioze, edhe sahar që është nevoja me u mbledhë dhe me u ndihmu një produkti caktum për me kalu në stazën tjetër, atërë na mbledhëm edhe thjesht bashkëpunojmë gjitha kompani që jemi aty. Një prej ty në është përshama mentori me Tripanam, është Project Graphics-i, është Normal Intermedia, edhe disa brende tjera cilat I kemi aty. Tash, kjo është një farë mënyre veç fillimi, na kem tentu që një vit e gjysë me bo veç investime direkte lokalisht, a jemi kuon të knaqën me qka ka pas, nështa jo, nështa s'kemi dit me I vlerësu, nuk e di, po një farë mënyre e kem pat arsyshme që duhet edhe na pak një pas hands-on në ato produkte për me mujt me kriju storjet suksesit pak ma globalin. Rjedhimisht dollim me një pikë që pak a shumë nga prek edhe përbëse edhe njeve si CK edhe di edhe me Aletinin e kemi diskutu me Kosovo Business Angels Network edhe me krejt tjertë. Problemi I kuadrit edhe I talentit edhe ideve, gjithësësi nëse I pyta ta thunë s'ka për kraje, nëse në I pyta investitorët ose angels s'ka ide edhe talent, s'ka ekipe realisht, Për ato që pyta dhe insistoha në fillim, dhe më thënë, qka e bënë Entermedien, përshka këse e di që ka qenë një ekip me shumë I përkushtumë në fillim, dhe di sa dhe ekipe tjera së të përkushtuar. Qysh e vlerësën, nështë ta, se o fjallë që përdore të shpesh këtë ekosistemin,
për cilën ke qenë mjaft I angazhuar edhe nëpërmes Kosovës, po edhe nëpërmes vizitave ndryshme që kemi pas bashkë studimore, di që ke qenë pjesë një CK, domethënë një në disa aktivitete me më danë në fillim, domethënë e di që ke përcjell edhe je mjaftën dieni. Qysh e pasqyron ndoshta? Po ka shumë hapsin në komunikim mas pari. Është shumë problemi me I ullë 5 shqiptarë edhe me I bo me thonë mirë në vesh. Mirë në vesh tash edhe 5 vjetë arshme. Si partner, a si stakeholders? Po qoftë si partner, qoftë si investitor. Si stakeholders nuk jemi kesh. Qoftë si investitor, qoftë si founderin kompanisë. Më thonë në kompani që kanë bo... Mi shpisë bërthejim, një ka një, se tash po bomi shumë provokativ. Pse ndodhë që a është grid, a është mëzdije, a është mëzdëshirë e njerëzve, si mas dhe më thonë tesë. Unë kam përgjigjet e mija, po, po. Sigurisht është me rëndësi me I thonë njerëzve, nëse është ajo, që me thonë, uria për me pas aksione vetë, për mësme qenë, mësme nda fitimi me dikon, dhe më thonë duhet me cekë që kjo është problem edhe punë nuk bëhen vetë, nëse është, diska tjetër. Nështë takë problemi kryesorët e qaj validimi. Mm-hmm. Mi startup duhet me validu investitorin ose partnerin për me thonë po mui me konë me ty dhe me njës bashkë qëtë startup, qoftë aplikacion për telefon. A ka qasë investitor që jënë të validu me thonë po, kjo ka investu në 10 ose 20 tjera dhe prej ty ne I ka bu 100 milion euro, jo nuk ka lokalisht. Nuk ka në përbohë. Po, ta shkjo ana investitorit, kur një startup vjen edhe thotë po që e kom një ide, 50.000 euro, 10%, 500.000 euro vlera e kompanisë, jetë të folë në kafe. Qysh, të më thonë, a I ke bo një tri që si startupa që I ke shqit ka 1 milion euro, që jone me ditë që I ke shqit edhe 7-2 milion euro, jo. Të më thonë, nuk ka validim prej asë një nësonë. Njëjtë është prej krejtë stakeholderave tjerë. Unë e shusha. E tash, dhe risot, kryu taj procesi validimit njën I tjetrit, a I koha përshkanë, dhe njerës po kryojnë produkte, kompani, pishesin, pi marim paret për kryet, po vazhdojnë tjetër në stazë. A ka idet me aftushme, unë e thëmë që idet nuk ka nevoj me pasë, se s'ka nevoj me zbulju diçka dikush prej Kosovës. Mm-hmm. Ka nevoj me ekzekutu ma mirë se dikush tjetër, mm-hmm. edhe me shfrydzu qatë talentin që kemi pak ma të lirë këtu, në krasim me kompanit që jonë atje. Edhe me shfrydzu dhe me pasë pak ma shumë fleksibilitet për me bo diçka të madhe, po, konkurushu. Tash, për shembull, anë e thonë, na e kemi pasë messengerin para Facebookit, po, na e kemi pas para Facebookit. Messengerin, thjesht, hin aplikacion, me fol njëni me tjetëri, na e kemi pas para tyne. Kemi ku në pjesë e saj, ka pas shumë përdorus, po, ku ka me të ajo, kërku neq, me Facebookin, Messengerin, tash e kemi krejt telefon. Ose mjetë të tjera të komunikimit, Viber, WhatsApp, e tjera. Mm-hmm. A me thonë, tash e kemi pas na shërbimin për radio streaming, para Spotify, po, e kemi pas, para 13 vjetëve, 14 vjetëve. Kemi pas Radio Kosovo, Radio Bluskoni, që I kemi pas klienta. Ju kemi bo streaming. A jemi kumë para kohës? Po. Po a jemi kompletu krejt ciklin, krejt atë rrethin edhe me plasu mas mirë në botë? Jo. Është kemi... djetë dyshka që përmenëm kur pim kafe bashkë, thamë jemi sprintera, po I maratonista, po? E, këto e përmenë Vildzim Cyla, shoku jam shumë I mirë, edhe kur e kemi diskutu, në në mënyre, na për një jemi sprintera. Në to, na nisëm 100 metra, krejt jemi të partë, në qatë 100 metrëshim, po kur bëhet 42 km ajo, Nalëm që t'u ka kilometri 5-6, një banane me marë, thurë po për hapës, po më I me vazhdu, ma dhe elem. Edhe ka shumë pak, pse se është shumë pështirë, realisht, është shumë pështirë me kalu gjithë një kilometrë, mas kilometrit 5, për shambu. E që ajo ndodhë gjithë, ajo ndodhë. Më kujtohet një, në një prej 5 eventeve që I kemi postu në ICK, këtë qenë prezent, edhe një prej kompanive të ofru, ose u ofru, për krimin e një shërbimit, edhe edhe përgjigjen pse nuk investohet në shërbim. Të më thonë, po flasë për juve. Apo e vrenë, ndoshta që në Kosovë dita ditës po kemi ma shumë kompani cilat jenë të orientume rreth ofrimit shërbimeve që, ose outsourcing, se sa krimit, produkte, pikresht për shkak saj që po thuti, nuk jenë të gatshme për me bu një maraton. Edhe sa ndikon kjo, mas të ndihë vetën ekonominë lokale, ndoshta. A ka nevoj me pas kompani shërbimeve? Po, ka. Ka nevoj me pas shumë kompani shërbimeve. A kanë me mri shto kompani të shërbimeve najherë me qitë Kosovën në hartë botës? Jo, asë njerë, s'ka shansë. Qatër që bon, cilja do kompani që I bon 100 punëtor, 200 punëtor, outsourcing, cilën do shtetë në për botë, të bu profite sa dush,
Ato vjen një gigant pak më I madh, I blen, çata shërodhëra I bojnë do parë pak, I blen do kërë të shtëpia dhe kryet ajo historie. Përfundoi profitin e bën ajo kompania e madhe. Domthon ata vinë me startup, ata blen kompani pak më të vogla. Ça shërben kjo këto kompani të shërbimeve që janë tu bë, për shembull software, aplikacione, design, whatever. Këto oni mujnë me rrit masën kritike çata talenta. Do vjen një punëtor I ri, mësohet intern, 2 vjet bëhet çaj I mirë, saçi më bën një rrugë shumë të mirë, një tekst shumë të mirë etj etj. Po, domethënë çta talenta kanë më ndihmu për këndo, cilin do businessman, product developer, që do më nisni produkt me pas ku më zgjidh. Mos më pas nevojë më shkum në Poloni, në Ukrainë ose në Indi ose kudo tjetër, po thjesht më pas talenta këtu. Edhe unë mendoj se këto kompani të shërbimeve janë të mira, veç për më ngrit çta talenta që në një moment kohor na si pionero, se si njerë që imi të umame që të industri, me e shfrydzu bashkarisht qatë potencial me këta talenta që janë. Edhe krejt kjo konkretizimin fund, që mund është me mri maksimumin është me një produkt, qofta software as a service, përshanë si Valoni që ka po, ose aplikacion, ose qka do tjetër, edhe janë këto qatë produktet që mund me konë scalable, që shtrien krejt botën edhe me të njëti produkti, mund është me I pas 7 miliard juzera, qatë që so kanë so ka popull në botë, për shembull. Edhe unë e shoh çatë, domethënë krejt fokusi është çatë dhe çajo është ajo mundësia për krejt neve këtu me arrit diçka pak më shumë se sa çka jemi të bëj tash. Unë ndoshta vetë kisha ashtu se jemi të evrej, domethënë se si trend që shumë kompani nisin me një ide, po për shkak se zhvilluan as shpejt edhe për shkak kërkesës të madhe në tregun global, ato shndruan në kompani shërbyse, domethënë ku eksportojnë shërbime. Edhe për pas kësaj, do më thonë që nuk nashta na fa gjatë, nuk mujemi pru Kosovës shumë. E dyta është që në fakt edhe sët na afektuomi për qësaj brain drain. Do më thonë, edhe pëse jam fizikishtu, se na po mendojmë të ardhëmën që ka ka mendojmë nëse një qytetari Kosovës shkën Gjermani, por na sët realisht me krejt ta njerës që trunin e vojnë funkcion për mi shërby edhe për me ngritë cilësine dikuj tjetër jashtë, po jo në vend vetin, Domethënë jemi tu u efektu pikë kësaj. Kështu që në është tani porosi është që përkundër vështirësive me mundu me zhvillu produkte të cilat kanë me pas. Edhe është e mira që sot këtu edhe takimet si këtu me shërbyj si mesazh, po ashtu si rjet për me diskutu se qysh mui me bo bashkë. Unë e përshosh shumë njerëz edhe figura sot këtu që e kanë provu tregun global, kanë kontaktën tregun global dhe në është ta vetëm bashkë mui me bo diçka. Dhe kjo lidhet me planet e tuja për të ardhmen. Veç me ndërlidh pak të kjo e produkteve, pse ma letë është me dështu një kompani produkteve se të shërbimeve, se në shërbimet i ashe parën në njerë. Në fund mujt vinë, e ki kry një shërbim të vogur, një tas, i ki marrë disa euro, ju ki jabë disa tjerëve, të kanë me do parë. Produkti e ka një life cycle tjetër, në më dhënë shkuin me vjetë, në shta Spotify halasht me humbje, po vlinë me miliarda, Uberi njëjtë, në këtu e në produkte, Edhe qëto është kur vjen ai investimi në si investitor, si alitini për shembull, vjen një investim i caktum, kesh. edhe e kompleton që ciklin që çatoporët e shërbime thjesht i komplementon një investitor, ishte në qovë 10.000 euro, 20.000 euro, 100.000 euro, s'ka lidhje, edhe ja u zgjat jetën atyne prodhuesve të këtyre produkteve që mos më pas nevojë me dalim në shërbim për klienta. Besoj edhe një efekt tjetër është që i kthen syt e investitorëve të jashtëm këtu, se këtu ka ndodhur diçka. Kompani shërbyse, domethënë cikli është i shkurtër për shkak se ata e njehin çmimin. Edhe si CK atëherë çatu është fokusi që edhe besoj edhe ju të njëjtën punë, por kthejnë atë përgjigjat që ja dha atij idealit me qëllim që ne ripërsërisat se ajo çka ju kërkoni është sigurisht produkte. Edhe po. Planet po. Për të ardhmen, që aty në atëm. Po, tash na, jemi këthy pak edhe përdojnë me kryu produkte vetë. E kemi par strategjie, gjatë ty në viteve jënë bo shumë ide për produkte, disa jënë marë, jënë kombinu, edhe e kemi lisë shumë të malet produkteve që dojmë ishtim për dhe. Një për ty në veç jemi të e kompletu, edhe dojmë e lansu shumë shpejt për një muj testing. Pëndolli vës pak, lista është duati, shka po kërkohet? Për momentin, po kërkohet mja validu vetit që mujmë e bëhë dëna. Okej, a po kërkohet partner në kuptimin
Se është një farë modeli I inverse, ku për shumë është ideja, po kërkohet një ndërmarrës I cili e merë idejën e qënë qashtë. Për para, u dhe. Qashtë. Në këtë fazën e parë, është edhe 6 mujtë ardhëshëm, jemi të vibohë testet dhe prodhimet krejt vetëm rena. Edhe sa po të kompletohet krejt ajë cikli edhe dim qysh po bëhet një historie pak ma sukseshme, atëherë na kemi me u hapë për krejt ndërmarrësat që dojnë me bo produkte. Jo shërbime, jo kompani me hime, dhe më thonë veç produkte. E kini ide, ose e kemi na një ide, po është personi I duhun që mundët me zhvillu atë produkt, na eftojmë ato si partner. Dhe më thonë, hajde po kryojmë kompani bashkë. 1, 2, 3, 4, 5, 10, sot dëni, veç amuni me igra. Edhe ekipën për me zhvillu, e kemi për momentin, edhe normalisht që dojmë me zgjënu halo. Kjo I jep një vrijet shtume kompanive, për shkak se gjithmonë që ato fazat e para, më ledhen 3-4 shok, hadet e bojmë një start-up, një unë e ka një punë punën kafe, tjetëri punën me një kompani tjetër, edhe smujnë me gjithë kohë thjeshtë në shtatë dhe asë ambjent për me u bo bashkë edhe me punë. Kështu që na qëto punët e thjeshtë edhe që zdo me më marë kërkush me to, na përdojmë ja u hekë automatikisht, edhe thjeshtë ata që du të me bo është me flajt me ide, me jetu me qatë ide, edhe me dalë me ekzekutu. Edhe këtu pjesë tjera, zhvillimit, promocionit, plasimit, të investimeve, ose I bojmë vetë, ose ftojmë partnera tjerë që janë këtë një listë tjetër e njerëzve edhe hyjmë bashkë. Do me thonë gjithqysh duhet me u kriju një kompani që nuk e krijon veç një produkt, po I krijon është tani 20, 30, 50 produkte, deri sot e gjenë që ato një që bëhet Skype, Viber, WhatsApp, ose diçka e ngjajshme edhe që bën një farë impakti pak më të madh se sa veç 10.000 km katror Kosovë. Se kjo është pak e vogël për çdo kompani që do me bëhë diçka. Është kjo pjesa e mrenshme. Pjesë e vizitave, dhe më thonë, kemi qenë edhe bashkën disa jashtë, po e di që ki qenë pjesë marqës në shumë konferenca, organizimet jashtme që lidhen me start-upa dhe... Qka është lidhja atje? Qka kërkohet jashtë? Po, atje... Kalon për shtypje me thonë drejt, dje, kërë kemi spegu edhe detajzu pak listën, mënyra që është pregaditet, se shpesh shërë njerë të shkojnë konferenca shumë pa pregaditën. Vishë për medal për Kosovës. Po. Na kemi qenë në slash bashkë me Alejtinin, mentorin dhe agonin, në nëntorë të këti viti. Edhe... Keni taku ma ato Angry Birds? Mentori e ka po dyherë. Dyherë e këpë. Jo, e di. Sot njopje. Dulnje së më gja. Dhe kemi kalu atje shumë mirë, dhe alështë. Ka po sporti, ne, gjithë shkra. Po. Që ku është ati? Që ku kësire? Jo, s'kemi marrë pjesë në vrato e vendë asë njërë. Vjeshtë, jemi pregatit në shta për event një dy mujë ma herë. Dhe kemi pas datën në tërë. Edhe thjeshtë kemi bo research në kompani për krejt pjesë marrës para prakisht. Më dhe në dy mujë ka pas njërë që kam punu aty vazhdimisht për me nxerë informata në njërë që ku të takon I njëri, Me dit a I pëlqen Manchesteri, a I pëlqen Liverpool. Na kemi shku si investitor, po. Pjesë e Kosvanit, Alejtini ka organizu, kom qenë I ftuar me vënë dhe kemi shku bashkë. Kemi taku shumë investitor tjerë, cilët nëse na I thujmë një investitorit, hej, unë pështi 10.000 euro, a pështi 10.000 euro, a I njëtë me njëre shumë a I sigur. Nësi tu, hajtë investon start-upin tenë, tu është me fol një ere, dy ere, tri ere, një e-mail, e pështi deke, shumë sene tjera për me validu idejnë të ajë. Po nëse e ki shok edhe e ki investitor, Edhe thua hati përjim bashkë edhe nështë nëse mësmeku një ideja ma e mira në botë, a I hënë. Dhe pëse se ka një parë shëshnije edhe krija një farë networking me dikon tjetër, me një shtetë tjetër. Kështu që kemi taku shumë investitor edhe kemi pas rastin, oni këmë taku për shumë 50 kompani, start-upa. Po start-upa që njona për jetyne ka t'hyra për shumë 2 milion e gjysë në vjetë, vitin e tretë që operën, 2 milion e gjysë t'hyra edhe është start-up. Ka orë me pishirata, të vjen ullët, të regon sakë prej azdin zhë që ka të bo. E me 2 milion e gjysë qarkullim në Kosovë, na I kemë aty corporation, I kemë joint stock, I kemë gjithë qka. Nuk prejkim tokë, I merin gjravera. Vjam një pacullë. Po, dhe më thonë, atje e në start-up alo, dhe shojnë vetën si start-up deri sa të bojnë në shta exit. Na kemi bo pak research, kemi taku shumë kompanit mira, prej 1600 sa e në kona aty. I kemi taku 50 dhe kemi shumë komunikim të mirë tash vazhdushëm edhe po presim me konkretizu me disa prej tyne. Tash është kombinim. Kombinim advisory, kombinim
ndihmë, kombinim shërbime me zhvillim. Alos kemi konkretizuar kjo. Ç'është lidhet kjo me atë pjesën e parë, domethënë për atë potencialin lokal të ideve edhe të këtyre që vijnë këtu jashtë. Domethënë na keni se po vijnë dy streams. Domethënë po folim për potencialin lokal që vjen edhe në anën tjetër, domethënë në kuptimin e energjisë, domethënë duhet me bo bashkë apo këta kanë më shërby këta apo gjithçysh vijnë në middleman. Njeri ose një kompani ose një institucion që I bashkon krejt çdo talentin e këtu që e kemi me talentin atje. Edhe me u komplementu. Po. Edhe me u komplementu dhe thjesht një herë për një herë është ta mi u bashkangjit në aty në deri sot validohem edhe na, edhe mandej. Se po të në trejgjët në është ta ma interesant. Kemi qenë bashkë edhe në Berlin, Gjermania, krejt një trajk tjetër, folet për Finland, sigurisht edhe vendet tjera e di, edhe operanin në Gjermani. Po. Cilë është trajk ma interesant në është ta për po thëmë për tri të dhe treja tonë që me pa ide ose me pa qysh si model qysh funksionan? Po, unë besho Skandinavin pak ma interesant. Komplet Skandinavin. Gjermania është aty, Berlin, ma kemi një zyre operuse, javën tjetër e ma tje. Po, Berlin është pak ma e lirë. Në shtë edhe jeta pak ma e lirë dhe thjesht, na, ku të shkojmë atje me në shërbim. Jeta është trajt, balt, ma ka fikë. Jeta është trajt, pak lirë. Grase me Skandinavi, ko dalim në shtë dy. Po, me Skandinavi e kemi pak ma det, se ka edhe atje munges talentit edhe ka shumë ndërmarsa. Edhe ndima, sigurisht pak ma... Po, e kemi pas rastin me pa një fond shumë të madhë që I niman kompanit. Edhe jo fond investiv, po fond grant. Edhe në vitin 2014, dikon në shumë se 500 milion euro ju kanë japë kompanive, start-upa, veç si ndim për I shtetit. Pse? Se mundën me, edhe ata presin realisht një... Një 10 kompani me funksionu prej qindrave që ata investojnë, ata e krynë, një Nokia medalj, u kry krej shteti, I merë paret mrapa, që të jenë. Edhe kënë van mënyrë është grant subvencion veç sa për me keep it running, se është shumë shtirë. Po, tash. Nëse tash kjo pika kyqe, është të dush me gjithë një investitor, shumë që ishtin një 10.000 euro, edhe shtetit jep herë 2. Që kanë bua ta, kanë eliminu krejt sistemin s'ka nevojti me si shtetë, me validu a jeti mjaftu shumë I mira, jo, sa I zdi. Po, nëse ti ka jep investitori 10.000 euro parët veta, unë t'i dohë dhe 20.000 tjera. Se unë e përdi që dikush o ka rezikën, dikush diçka për dëmë. A përdini që e këshin bua në ashtë ti sistemi, a po? A e në të bua. A lejte nami ti mu dhe ti apo në ty 5 kërët mi këthen shtetje. Po nga vizja bujmë, nga vizja bujmë me krejt grante që ndodhin, që kjo ndodhë, e di sakt. Pak dhe ndollë bilet të bojna. Atje. Josh, që kjo është e shkurt pavësia nështë ta. Po, Leo, na falem për disa tema edhe besoj që kemi lonë edhe kemi me lonë shumë qka, për shkak se koha e shpejt. Une ndështa kësha qelë pak si diskutim nëse dikush ka pytje për me bo pak ma interaktive, në ere këtë edhe në me naj pytje që lidhët me tem. Vish mës bëhës shumë, mës të vinojmë jashtë në gjumë. Një mikrofon, a është I dije që arre? Po. A ka dikush naj pytje, ose qa muj me bashkëbisedu? Po. Vish prezentoni edhe... Se një që atje është, në... Përshëndetje, emi janë Kajtë Sopjone, janë në tonë virtual të Universitetit. Kanë të bërë në bojnë ndërmarci ashtëm edhe përshën se të leo je liderin të sa kompanjive, Që ne kështë e thonë që cilësia marë në cëshme një lidere që në po kompani me sërësi? Pyqe, shumë e pështirë. Se di, pyqe e mirë. Qëka e bën një lider, ose që është e vrej një lider, është... Qëka të bën ty të mirë? Bo, mu së më bën të mirë, heqë. Qëka të bën, masi e këto... është një drive për me ndru diqka. Të më thonë, nëse ti je të punu dikun edhe thjesht do me challenge qka do që jo të ndodhë që aty, edhe merë iniciativë për me bo, atëherë një përmyre mund është me validu si lider. Unë është iniciativë? Po, iniciativa, vetë iniciativa. Qa e është përka shumë? Kallë dhe të pare tjera? Kallë dhe shumë të pare tjera, po.
teori. Aftësitë e komunikimit, ndoshta diçka që po ka lidera që zinë me fol hesht ndoshta, dhe pritojnë me dalë në stage. Pritojnë, zdojnë, se nin, ajo është lider në veti, për janë njerës të mbëllët edhe nuk njën me dalë para masës me folë. Komunikimi mërën shumë. Në. Komunikimi mërën shumë, për mënë mërën a kompanisë. Po ka shumë element. Tjetër, pa të dizikosh, po. Përshën djetëja, në jam shumë në avazë, e o të vjeqen e kompanjë në gjubim në sëverit. Përshë ekipa vërë, për mi, në 4 persona jem. Pyta jam kemi të kemi se nuk kom të shkuptur të që produkte që i gjithdojnë atë mos mi nacu për tre konkurse të Kosovar, po me menu në një aspekt e global, ose dhe në dosta për Evropën. Sa të rësën të mund cilin që me adik sukses që atë konkur na dhe një mos aktu mi na shumë të zullu Kosovë, në ashtë në kuptur në shumë të kesat që i kanë në Gjermani në Finland. Edhe nuk mund me bërë një vëllum të shumë të i tregur, është në networkën e kena shumë dëpse dhe përtimet janë ka sfida të duaj dhe përtimet. Shumë pyjtje me me. Po, shumë, sakt. Unë e më falë, visë një rranin që shukon? Shkombin. Unë e shpeshe diskutoj, jenë edhe sigurisht edhe kolegë prej stikus, shoqatës, të ICT-s, edhe këta lëbujnë shumë, për sigurisht edhe nësi pika kryesore për cilën shpesh diskutojmë, nështë ta pse mungën inovacioni, është të tri tonë, studenta, sidomos, për dhe ndërmarë seri, cilë nuk kanë është ta logari bankare shumë të mira për me marë një visë, edhim është kusht, edhe nuk e kanë atë lirin, është një qashtje që e ngrisim non-stop, edhe e di që është shumë shtirësi, pyetje me vend, atëherë, qysh, ku modeli, a që të vini ju në pyetje, në shpreja? Po, këtu vimi dhe na pak, vini pak edhe ju, po, vimi pak kretë komuniteti, realisht. Është mjaftu shumë me bo një produkt lokal, për shembull, që ka potencial për me rritë. Po nëse lokalisht nuk është validu, edhe nuk ka, thjesht nuk jënë të e përdojnë njerës, atëherë s'ki shka den, tre, bja vaj. Kështu që nëse jeni të umanoj produkte, atëherë thjesht të me i pas disa downloadime, shqitje, klikime, edhe me pa pak traction në Kosovë. Mandej për me shqitje ashtë, ka qatë shumë mundësi, ka qatë shumë pare, rjetë, mundësi për me zhvillu jashtë, so që është e pa diskutushme që mund dhe me ndimu krejt palë këtu. Qoftë si Kosban, qoftë personalisht, qoftë si ICK, stik, krejt këto organizata, jënë që ato që kanë me ndimu gjithsesi. Po, për shumë nëse jeni ekip 4 veta konkretisht, atëherë ju po supozoj edhe ju keni me marrë në një moment caktu me shërbime. Krejton regula, edhe na bojmë shërbime, se vynë me gjallë gjithë muaj. Po, unë që kësha bo është tjesht isha kapë në një industri caktume, që ju tërhek juve dhe ju bën me uni mirë të e zhvillu. Edhe në qatë industri ka shumë qindra mira ide, cilat mundi me i kapë edhe thjesht vesh me ndryshu një 10-20% edhe del diçka prej saj. Del diçka prej saj. Edhe ka mundësi na me i hapë dyrt për atje shumë. Na ka ra me taku shumë investitor, shumë kompani me cilat mundi me bu matchmaking të produkteve edhe për shumë e potencial, pse jo. Cëtëri. Unë jam Blakaj, edhe jam në shkollë për nësë masëkë, edhe në cërë shumë diskutimi ju, jo qa folje, se mujë ka në cërë vetë në pjot aspekte, mua vetë që i kibova, a kante, a radio, a whatever, vis, da është me ta po një pytje, që të zhekon të përshamë, në cërë me cërë diduri që e ki, se përsho vetë në cërë në cërë, në pjatë aspekti që fash në ty, qaj kështë formë vetë, që nësit diturit që i ki stash, qaj me nga ju advice, a diska me në shilë, që ashtu, që me mundi për ma ma lecua, ma ndihua, ma kjartësua, o të se... Po, une personalisht nëse jemi të ndërlidhën në që të farë histori, nëse ka dënë me shku, une të kësha thonë, artin bëne si hobi, më thonë muzikën, video, se qka do tjetër që jenë related në ato, lejve si hobi, nuk kanë më bo biznis edhe për një kohë caktume. Unë isha fokusu vesh në teknologji web mobile, start-upa, produkte. Nëse fokusosh në që ato dhe e gjenë që atë nishë tonën që të bënë mundi ma mirë dhe kishe me bo edhe natën edhe ditën edhe në tonë kohën, atër e shasaj kapjo dhe veç vazhda. Por ndryshe, mund ka ra për shumë një periud caktume me marë me
me videoklipe, kampanja, ka pas sukses, ka pas fame, tjera. Po thjesht në një moment e shetë që hargjohë që ajo dhe nuk do në me vazhdu ma tutje se nuk mundesh me bo shumë të madhe, shumë scalable. Ose për me bo shumë të madhe, duhet nështëta me 50 vjetë me shku ajo. Diri sot e bën një korporatë madhe në krejtë botë. Kështu që mas leti ose shtashu që ajo generata që jënë të bo kompanit, jënë të challenge të trejgjët ndryshme. Edhe nëse të pëlqenë artificial intelligence, kapu që atyë dhe vazhdo me një produkt. Ose i bëna do të të? Ose ajo t'i po. Valjana, po t'i ose ka t'i. Unë po shumë si diskutim, do shumë me ndërgjit në disa njërës të njërë tënë, se dhe shumë Prishtinë, Kosovë, Prishtinë, ka shumë investituar, apo? Ka shumë njërë që i të ngritë investituar. Po unë e shumë shumë që ka ide, po së përdi o është gavimi që i djetë është nuk janë paridu më shumë, apo investituar të nuk janë idejnë. Nuk dhe në risë me më shumë, apo nuk ka pare në trenë shumë, adin gjithë mund nga me zveti për folin këtë cenë, po në është publikisht pak me qenë diskutëm në që pare, ali ti në të. Me në ju të po. Ali ti? Jo, më nëjë. Lëd, që ato? Dhe që une për informatizoj që i lëdë... Po, jo, une kuptova shumë mirë, që ata vishë tash më të përdo më ndërlidh, dikosh shumë... Dhe më thonë është të vërtit... O shumë e sakta e ato. Njëna prej pikave kryesore që e bën një treg, një ekosistem me funksionuar dhe me umbërtu një baza të shnosha, është edukimi. Problemi kryesore dhe nga Kosovë është që nuk jem ka një qasë me qërduhet të edukimit. Në më nxezë e patëm një me thonë një workshop, një diskutim për aftësimi profesional. Pe qdo sektor i dietës fillon edhe është shumë e rëndësish me investimin në edukimin. Të këtu pej shku pej qërës. Pej qërës dhe mund fillon edhe kompletimi, edhe përshtatja, edhe zhvillimi i një intelektit një fëmije. Në shkollë të fillore, në shkollë të mesme, në shkollë profesionale, në universitetet matutje. Edhe guximi. Edhe guximi. Po këto komponente dhe më thonë, fitohen prej edukimit për fillë. Si të kajtë të këtë për fillë, ka dhe edhe zhvillim të jeti të vitë reale, të inovacione dhe gjitha to. Por gjëna për shambull mungesa e mos funksionimit ose mos përderimit një aftur shumë të qendrës bën e vetë. Unë ju fascinu dhe me dhonë në atat fëmi aqë të vegjen me qenë gasë shumë e bua dhe sisteme robotike. E dhe me dhonë nëse na investojmë në përkas me qindra euro, po me miliona euro dhe me investu për këtë rini dhe më tonë me aktivizurë dhe mund me punu dhe në trekë jashtë. Potencial ka të jashtë zakonë shumë, rini i shuqyrkim bolë, po duhet me... Bëthave, edhe interesim ka. Ka interesim. Kemi një kompani, pak përbujmë asë jemi këtër reklam, është J-Coders, që ka njësë, është një start-up i disa vajzave. Besoni ka fillu me një grupë dvogël të fëmijëve, moshat 8 dhe 13 për kodim me mësu. Në rana 2 muajve i ka 70 fëmijë që janë ushtri e ashme, edhe kërkesat janë të ardhë të urritë. Kështu që e kemi edhe një obligim shoqënor për besojnë këtë drejtim. Ajo që tha Valoni, dhe më thonë, nështëta në këthem pak në diskutim, a jenë investitorët të edukum edhe të njëftum edhe të informum sa duhet për me dit me validu idet e jo, të ardhës? Jo, në më thonë, po falim për këta që i kemi, këta që i kam pare. Po investitorët që kam pare, këshyrin me bëtë të investime tjera, po me ndërtu një ndërtes, ose me bli një tokë. Na kem rrasisht në soma me ljullin dit edhe kem nështëta këshiltarë shumë i nalë, falqim për toka. Në qeveri, për shumë. Edhe diskutimi një orë vazhdojit për toka, e kam një tokë, atje, ka një tokë. Dhe më thonë, këta që kam pare, këta këshyrin investimet prekshme. Më e preke, këmë bleni karik, këtu me shqit një karik, ose këtu me maru një karik. Pse bleni ti, e bleni ajë tjetri. Oshtë biznes shumë thelpsor. Këto që janë me teknologi, ose shto që kam potencial të matë, vynë me kohë një middleman që e edukan që atë investitorin edhe e bjente ti me investu. Për ndryshe, nuk ndodha, se se kuptan, asë që e të bisedu, heq, nuk vlenë. Këta tjerë që mujnë edhe që e kuptojnë, këta kanë shumë pak pare. Dhe më thonë, qaqë kanë pak pare, sa që me që ato këqyrin me bo diqka vetë edhe me kombinu diqka vetë. Më thonë, këj farë ekosistemi ku investitori e bën qatë impaktin, nuk funksionon, halon nuk është përmbyllë për menimin të jam. Po si start-up, unë e si shanë njësë me lypë investime në Kosovë heq, po e kësha lypë dikën që mundët me ndihmu me marë parë atje jashtë. Atje jashtë ka parë shumë. Më thonë, ka në se cilin shtetë
miliona, ka programe, akselerator, cilat thjesht të lypin, please gjema dikën, vesh të kam në akselerator se du të mi përmbush, mi hargju qatë bugjet që e kam. Edhe kjo ka ndodhë në Holland, për shemë vitin e kalun, në Rockstar Accelerator, e taku ma të co-founderin, një startup që e patë në nga kënë 50 vetë, unë joftu më gjusë orë najtëm, mas 2 ditëve, email, please refer someone, vesh let vjen. I kemi shto kushte. Do më thonë, ka mundësi na me shfrydzu si komunitet, qatë parën e që po japët në për Evropë, shumë letë. Edhe shto informata, ta është besoj kemi edhe na personalisht edhe ICK-ja dhe krejtë qëto komunitetet që jem të marrë me shqetë punë. Që që vesh me shfrydzu një tjetërin pak ma shumë, po menaj. Na masi incizuat kjo, dhe kemi një farë praktike, masi është e matëshme, me bu një premtim. Ku është Leo mas kur du shtetë sa këta e vetit, qka po bujmë? E masi incizojmë, vim të thujmë a i asje. E bujmë si jetë a gjarra. Mështë du me që pak largë. Që ku du shtetë, na shtu jemi. Zdi amuri me trek. Po mas 10 vjetëve, në është tanë 100 kompani në portfolio. 100. Po. Martum për shvese. Pishtënë 130 selin Kosovë? Po mërë krejtë që në Kosovë. A krejtë po krejtë pësë. Jo, nuk e di. Po, realisht... Po. Po. Qanë e jemi njësë? A do këtë numëri madhë shumë qëtash? Po, do këtë, po tjeshtë po shpresaj që në... Nëse janë 10 qëtash, buë në 10. Po, edhe në 10. Jo, 92 kanë, me të amatë. Po prej tyne një dhëtë me funksionu. Një dhëtë. Përsh një. Mi majtë tjera. Po, tani ato tjera të existën e vetë. Unë e përshka këse di që ka nërë ndohë këtë pizzat nëse era o ka i vjenë. E mësmi... Sa, a ki edhe një pytje? Po mësmi e si më bërshë. Dijon, për krejtë pytje që mu imi pas mas andej, na e kemi rezervu edhe një kështë networking call me pizza dhe Coca-Cola. Në këtë rast, edhe që si dhjet, kështu që e lojmë edhe na i pyqe nëse e keni kështu. Qamër pizzat këtë për mejtë. Urna. Eksan Kermani, dytë me onë business management, në shala së në në nëti që pja onë e pizzat. Ja, ja, jesë. Ja, për gjizë e në bërë mirë, besaj. Po, në i tash, sa po e qalës janë mirë mes njëri që pokoj ide për të në një mision edhe ti që prejtë investitorë. Shumica, thoi për shumë, shkruje e-mailën apliko, po vrej, shkruje ide me një e-mail, ta është për shumë, so mëllet mu prezentu një ide e një për nash një e-mail. Po vrej, zakonisht për dhëtë me pas lidhje, një që në orë me kontaktu, në takjen, edhe zakonisht po falur dhe. Nuk po ka dyqysh shanset amë, nëse shumica grantën që e për edhe gjithë qysh për dheft me konë. Komunitet, ose diçka që me mërë pare, po mërej se nuk e kam qyra, ashtu ideje së ashtë. Për shumë që unë e një si një tip i ri, po më qërë, apëshes nuk më këllendojme, nuk më këllim shpeje që ashtë, pak një sërsh, edhe e mësionë, edhe e disi të mërë e pizza, unë të ashtu... Që i di një së i kejtë? Të kopjohatë, të ashtu të kopjohatë. Si i ri, zakonishtu ku ma apliku ideje, kër e këmë prezentu, ka në thonë ideja shumë e mirë, po kër u konë për mes e-mailit, ja nuk më ditë përne, ja unë më ndrej që një ideje mirë nuk mëne të më prezentu për mes disa aplikën të shkurë. Po lidhna, përshrydzoj momentin, dhe me thonë, masi që vëqemi këto, javën që vjenë, dhe me thonë, si ICK e shpallim thirën tonë të 11 për ide. Edhe kjo vlenë për gjithë ata që kanë ide. Besoni që kemi pas një gjithmonë ata që e din që ata që nga kanë shkujt e-mail, Safeti është të menagerin inkubatorit, po unë e krejt ekipa imi t'gatë shumë të aku me se cilin personalisht edhe më ju ndimu me pregadi që atë prezentim. Kjo është pjesë ajonë, dhe më thonë, që delë ndashtë a jashtë diskutimit me Leo. Po ashtu, në gjdo ide, gjdo bashkëpunim, kur na nuk mujmë, ose shojmë interesim me referu, na kemi me bo, ndash me Leo, ndash me dikon tjetër që ku gjenë pështetje edhe nëse nuk është pjesë i CK-s përshkak që komuniteti e bënë. E vërtet është, për nëse s'mun është me shkrujt me 5 fjallë, qka ki me bo, kujt kemi ashit, atëherë nashta duhet pak ma shumë me punum që ato, ose më ngër ma shumë pizza. Edhe këta, po. Edhe, Leo, nashta pote diska. Po, o si destinacion e kene i CK-n mas pari, më thonë, ti është vinin qëtë objekt, tek ICK, dikush pa të orientu pak, nuk ka shansë, s'po besoj. Dhe me thonë, nëse e ke kalu qitë fazë dhe s'kem ri me konkretizu pak diçka i din tona, atëherë
të na qirt, na thjesht na jemi biznese private, atë nuk është se e kemi primare me ndihmu, edhe pse duim çdo herë. Po çysh tha dhe Uraniku, nëse smrin me përmbledh me një fjali, çfarë ide e ki, nështë ashtë shumë pak një fjali, po çajo të bën me kuptu. Si me thonë, Uber for X, çfarë bë shërbimi, unë e kuptoj, me qa, s'ka nevoj kur gjë tjetër me thonë. Edhe, po menoj që shumë letë nëse e avancën i din, edhe e thjeshtësën qatë sa me kuptu me një fjali, mjaftën, edhe me një email, veç në titull nështë ta me shkru, duhet me koni impressed, dikush, funksionon nëse s'funksionon. E tash për me mërinë që ato, nështë ta dhjuni njëri pak maj vjetër, me ma shumë përvoj që të mentoron pak, ndimon me i strukturu sanët, edhe mërinë me bo që ato. Po për ndryshe, duhet me koni dokument ose një minutë, dy minuta diskutim për me shkëmbyqë atë energjinë edhe me kuptu që i po javlinë, nëse si javlinë me vazhdu të utje. Ha, do të vënë e visma se e funit, da. Mojnë për një këshilë dvoj, tja do t'i djojnë. Po. Nëse e ki problem me shkru shumë, se ki drejt që me email nuk prezentohen projektet 1.3 miliard, preferu nëse i maj mirë me prezentu, që të një ka mirë dvoj një telefon që të, i gjizu, qaj apo edhe, besoj që për një atëllet për që një maj mirë. Po. I pranojmë edhe vida, në Viber më. Pajqe për të rëpëri, që në shopi, në shopi, jënë rrës, edhe vetëm dhe me përru dhe një tamë një të një multitasker që e rëndezova rrasisht në redë kodet e përkot. If people don't share information, we as humanity can't actually make progress. Qëllë se kur që nësë mund personalisht në bërë shakë pasionit, faktin kemi vojtë që shëjës me shpëndoj informatën. Se dhe ku i ka një një puna informacion. Unë i sante du një shpëndoj dy informacione që i kanë dërgu shumë e qeve edhe ministri në qeveri për dy projekte që duke shumë ti e shta po kanë shumë dhe kënë nga. Një është ndërtimi i loj mini hidrocentraleve me spiralit e Arkimedit. Ajo më është në gjendin në rrjevën e klemeve të Kosovës e një spiralin një këni zutëtës në shkepi, shati pa të probleme. Edhe nuk ka nevoj me bo në tendat në baja me miliona kop ujë, po e shpëtëzëm rrjevën e shkepë të shamë dhe një bagës e distritës maksimum. E dyta, ne, unë e si vanilje, i kemi marë fungu i pejare dhe i gas traktora të përnica që të imbërë, e rrimoj të. Në Kroacin edhe në Austri, ata e kanë bërë një bumë ekonomik duke shqipur vajtë fungujve. Sidomos Kroacia ka të përtu në tregjet Rusis, BE-së dhe nga një Arabe. Për shkakt se cis që e kanë fungujt e tyre farat vajtë që përdojnë të i atin e farave, duke shqipur një shmirë kanë bërë dhe logër të rëshme marketin, ta dhune po krasim, Kosova ka shumë djelë me analitetin. Cilësia harve të umrit është shumë a mirë edhe se në Austri, edhe se në Kroacin që se bërë një analizë mirë, edhe mund me depërtumë në tek vëtënurë. Qëtë përpëzime kam bërë hej, e kam bërë qëtë në burburusë në bljosë. Kërë të kyqa, se së përbini makineri, e mora dhe që kanë një kontra me Austriak me osu farët ata një përpunu. Dhe më tonë të atë mesën, të kërë rezimë bintur, të tika në të marë një ndën e parë. Unë e taj e mi, unë e sësion dhe shësë në ngeqë, se më konë ashtë po. Në shumë e të interesant të dirin e teknologjikë, statë dhe të vogët që ashtë. Se na nja po jepim gjana elementare, rovë materialës, po kur gjithë për mujë bërë mrena dhe me të duke. E dhe, kur rina një dhe faqët për atë, ata kishë bëjbaj makinerije të me përpunu që atë bëjt. Bërë të këngujve përvaj që përduaj shumë nga gastronomitë në përduaj përdërnjë të mine edhe për shëndetësi. Për me hepi në dyre në gjak, është ka problemi me përstak edhe problemi me trejke. Në vëllë të e gjamë vetër në këpërduk, qëto dy dani, vëtë e deri, mu është me shërëzu kretë me këtë dhe shqiptarë me kërëzu, dhe si në zvejtë, po edhe për aspektë shëndetësore. Vita asaj është ka këtë deri, në varësë është për një vitita dhe 20 euro. Por në qëllë se na e bërë një analizë një edhe marë në trejtë marë për një Kosovës, atëherë që e përdujshë që të vajtë kundrëve, parë i zi. Së mund është me ngopë trejtën e botës, s'ko kretë Kosovat në bjetëshëm parë të kundrëve dhe me e kundrëve. Dhe do më thonë,
mund të jemi që është ndalë ashtë informacion, e në të shpani po, jo që me shqipu që kanë. Pandje. Ona po kthena po koncert me përmbyll me fjalin që e tha qëllimi I takimit ka qenë pikërisht kjo shpërndarja e informatave, prandaj edhe munduhemi me sill njerëz suksesshëm edhe tregimin e tyre në mendime krejt tjerë, më dhon mundësi mi taku disa ndoshta sidomos për gjenerata të reja mi taku këta ndërmarrëzën me pas mundësi mi u bë pyetje mi taku prej së afërmi me lidh kontakt po ashtu për disa pineve që shpesh thojmë hajtë se shijim kafe, shijim kur, me pas një kohë edhe një ambient ku mbledhëm I bilem për pak. Unë e di që fest me të mbërgjë, hajtë edhe ti një pyetje se... Ona ta është si për vidje që më qenë pak marë gjonë se do të hamë ndërlidh me ato që investitorët mi të rejkë prej jashtë. Qëtar karakteristika du të me pas një startup lokal për një kvalifiku, për me lyp investitor jashtë, nëse vërsh nuk është I validu me produkte të jashtë. Te punam për jashtë? Po. Qa lypa e në ty? Pse te punan jashtë? Se a në pagun mu ma lirë sa ta që I pagun a një. Njo, po vërsh nuk punan ma kjaqë? Jo, punan. Te punan ma mirë? Punan njajtë? Po. Në më thonë janë përgjigjen e kim vete. Për produkte, për e se unë ofrej shërbinë për jashtë. Po, po. Po zakonisht investitorët jashtë kanë qef pak me pas një referral prej dikuj. Në dhe nëse shkon direkt, nuk për pranojnë qash mirë, se po duhet me hi me bu research për ty, etjera. Nësë është një person që e një të në Gjermani, që e një një investitorë dhe a I të introduce të a investitori, po është shumë alit me bo qatë initial contact për ta. A ka kësi njerës? Po, ka. Ka, kemi edhe na kontakte, ka stiku, ka I së këja, dhe më dhe më mërmenja që mundët në ubo diçka në ullërgjizë. Mas leti është me u kop me akcelerator, ku I epën ka 25.000 euro përshama për startup, mirën 7%, 3 muj ditë, ndimojnë, të mentorojnë, ta zbërthejnë që ata produkti edhe shkën një nivel pak më najtë. Që kjo është hapi parë mas leti edhe ka hapsin shumë, se ka shumë akcelerator që vynë mi u që startupa gjdo 3 muj, gjdo 6 muj varet sa ka batches. Por me shku pak ma naltë, se të investitor tjerë privat, është pak ma fështirë. Më dhe nëne shokë të vetë në mundësi me akceleratora, qoftë në Gjermani, qoftë në Skandinavi, qoftë ku do në Qeki, edhe për me bo qatë initial contact, nështë ta veç aplikojnë website, edhe e ki një pitch deck tjeshtë 10 faqe, 20 faqe, sa do që është ajo, validuosh. Unë s'ma nërmenje që është shumë problem, se ka lack of start-up-a që jënë të shku dhe të marrë me produkte. Qatë mujmë na me hje dhe me ndimu për cilin do... Na, në fakt, kemi pas shumë akcelerator që kanë ardhë në Kosovë. Do me dhënë, po folit rajonet, di që formonin e pash, dikon ka fitu një accelerator program e Turqi, ka fitu, do me dhënë, tjertë start-up jo Rolling Rabbits për atje, di që ka... Valioni ka fituar prapë në Turqi në stoa. Do më thonë, na nuk I kemi atë problem, është problem sa imi të gatshëm dhe me shku atje minet gati që asaj maratonës. Po, sigurisht, me këto po qeli me pak diskutim naltë, se një maftafën, në sfanë në zemë. Ju fajmë dirit shumë, Leo, fajmë dirit shumë.